Iranian terrorists, like keep your stake dead. Ekipet e nacionales po vazhdojnë që të qëndrojnë këtu në komunën e Zveçanit. Për momentin, situata është e qetë, pas nesh janë protestues, nga cilët dominojnë kryesisht gratë, të cilët po vazhdojnë të qëndrojnë këtu. Kam vendosur edhe tenda të ndryshme nga cilat po qëndrojnë ullur duke vëzhguar situatën. Ko pas kohë, po ka edhe personat ndryshme cilat në grupe po vinë dhe përmes koreografive të ndryshme si që patëm disa edukatorit e një kopshti parashkollor të cilat improvizua një koreografi. Me gjithatë ishin edhe punëtorët e Trepçës pra nga ana veriore Kosovës të cilat në shenjë proteste erdhen këtu me veshjet e punës të tyre duke thënë se po e kanë pamundur që të shkojnë në vendet e tyre të punës. Prapanisht, vazhdojnë të qëndrojnë ekipet e KFOR-it, thamë para ditës që nuk ishte pjesëtar të policisë të Kosovës, patrullat të policisë në rrugë për rreth Zveçanit, megjithatë në komunë vazhdojnë të jenë zyrtarët e policisë të Kosovës, por në këto momente janë edhe disa vetura të policisë të Kosovës, të cilat po patrullojnë për të mbajtur kështu në nivel sigurinë. Deri në këto momente, pra deri në orët e pasdites nuk është vërejtur ndonjë incident që vlen theksohet këtu në pjesën veriore, pra në komunën e Zveçanit. Situata po vazhdon të jetë e qetë, protestuesit të gjithë janë duke qëndruar të ulur dhe po vazhgohet situata. Kujtojmë se nga e entja, kur janë bëtuar kryetarët, pasaj ditën e premë kanë nisur protestat të cilat i kanë qenë faktikisht deri dje të dhënshme, nga to kanë pësuar shumë vetura, pjesëtarë të policisë, po edhe pjesëtarë të KFOR-it. Me gjithatë edhe gjatë ditës së djeshme ka pas gazetarë të rënduar, ka pas incidente dhe provokime ndaj gazetarëve kryesisht kosovarë që janë bërë nga ana e protestuesve. Me gjithatë për gjatë ditës së sotme këtu në Zveçan nuk kemi vërejtur ndonjë incident apo diçka tjetër. Tham që shumica prej protestuesve këtu që deri në këto momente që nga orët e para të mëngjesit po qëndrojnë duke protestuar janë kryesisht gra. I don't know, sir, but I'm looking at it. You don't know? Ask something. I will.